Forcat operacionale prej tre të remuaj shkan bajtur në mpërgjim dhe në mbikëshyri e lirë pajen, i cili rezulton si një nga personat më të kërkuar nga policia italiane. Paja është dënuar me 25 vite burg në vendin fshim për vrasja dhe rëmbim personi. Operacionalja për i koa është i kishtë përgjuar edhe një numër telefoni i lirë pajes për të zbërthyre kontaktet që kuj fundit mund të kishtë me organizatat kriminale. Ajo arrestua të intën pas dite në zonën e laprakës në Tiran ku edhe fshihej, 29 vjeqari nga Berati është rëhuar për një kote gjatë të këdisa të afrëm të ti në këtë zonë të kërëj qytetit. Gjëtë arestimit, policia i sekuestroj dhe një shumë prej 5.000 eurosh. Medjet italiane njojnë i djerë pajen me nofë kën ufo, kjo përshkak sa i ka rritur që ta të arratise dyher nga burgu. Gjukata Milano se ka dënuar me 25 vite burg për vrasje dhe rëmbim në gjarri e ndodhur në vitin 2006. Paja ishtë arrestuar dhe në vëndin tonë në mars të viti 2008, pasi mori për para me makin një efektiv të policisë e tiranës, pasi kuj fundit e identifikoj dhe të ndoj të arrestonte. Në vitin 2017, paja u lirua nga burgu nga gjyshtarja kryes në Kelejda Hoxha me arsuetimin se vuante nga se mundit të rënda, pritë që autoritetet a ekstradojnë drejt Italis për të përbalur me drejtsin.